Efi, e ftuar në emisionin Mëlër të flas, tha mendimin e saj për Kejvinës, të dyja ish banore të Big Brother VIP. Kejvina ndryshe nga Efi pati një marrëdhënie jo të mirë me Luizin, ku një ndër situatat qoi edhe në eliminimin e saj nga shtëpia, pas vendimit të produksionit. Kejvina pas daljes, shprehu mbështetjen e saj për Luizin, veprim ky të cilin Efi nuk e kritikoi. Kejvina ka qenë që në fillim shumë mike me Luizin. Unë ja kam thënë dhe Kejvinës që arsyeja e gjithë debatit ishte një person i tretë që i fryu në vesh, tha ajo. Në momentin që del jashtë mendoj që thjesht e ka parë situatën më ftohtë, shtoi Efi, ndërsa zbuloi se e ka takuar vetëm një herë. Romeo pse nuk e pranon tek grupi juaj i mbështetësve? Efi pse nuk e pranoi unë? Donald po sepse ti po lobon kundër asaj? Efi si po loboj kundra? Donald a do me thënë jeni sqaruar? Jeni mikesha. Efi ne nuk ishim zënë. Donald a nuk e dënon ditë që hidhet kundër Luizit? Efi, nuk tregohen të gjitha. Duke qeshur. Efi dedhe se ftuar në emisionin Mëlër të flas, foli pak edhe për jetën e saj personale. Efi ka përmendur shpesh në shtëpinë e Big Brother se është në një lidhje, por nuk e ka zbuluar identitetin e tij. Pas vëmendjes së madhe që ka marrë, shpesh është aluduar se kush mund të jetë i dashuri i saj. Në festën e ditëlindjes së saj, ish banorja u pa e afërt me një nga të ftuarit, ku aludua se mund të jetë i dashuri i saj. Por ajo i mohoi këto pretendime duke thënë se është një mik shumë i afërt i saj. Edhe në pushimet në Tajland, Efi ishte në shoqërinë e mikeshës së saj Mikelen dhe një tjetër person, ku sërish u pretendua se mund të ishte i dashuri i saj. Sërish Vili i mohoi këto fjalë dhe tha se ishte menaxheri i saj. Ish banorja nuk zgjodhi që ta ndaj identitetin e tij duke thënë: "Un kam folur aq sa doja unë të flisja, po të doja e kisha nxjerr vetë." Efi gjithashtu ka qenë edhe pjesë e emisionit Përputhen, një emision dashurie ku nuk krijoi lidhje me asnjë nga djemtë. Thank you.